Po kaloj rrugëve të Tiranës dhe jam i shoqëruar me një oficer të policisë të Shqiponjave, sepse kam frikë se mos më zhduki. Qarkulloj me makinë edhe kam një oficer të armatosur. Shkodranja më mirë. Kam një oficer të armatosur që më mbron. Ju prezantoj oficerin e Briskut të Shqiponjës, Seno Fishtën, i cili më shoqëron hap pas hapi në Tiranë, sepse ka hall se Për brezjen e bërrurje. Ka hall se mos më zhdukin. Edhe tani jam i sigurt me këtë. Ki gjithë mërshmin e. Tani s'më prek njeri me këtë. Po pa Senon. Armën ku e ke? Ja dhe armën ku e ka? Ja dhe armën. Valla që kam armën? Çfarë e ke armën? Çfarë? Samsung. Samsung. Po. Samsung me pa zhurmë, pam pam. Me Po, me po, selin ndrille. Me silenciator. Silenciozo. Kështu që këtu ku jemi në stadiumi e kemi lart Myslym Shyri se mos na dalin edhe na zhdukin. Jo se Sa na kish Myslym Shyri? Një ore që. E ore. Ku jemi këtu në stadiumi? Stadiumi Dinamo? Kujdes tashi. Kujdes se në ty e kam. Në ty e kam atë vlla. Shpresë në ty e kam. Po më zhdukën ti, po më zhdukën, ky është dëshmitari. Ky është, jo, më the hajde, je i siguruar 100%. Punëtor i Gardës së Republikës. Në rregull. Se no, Fishta, sa i sigurt jam nga 110 me ty? Sa i sigurt jam nga 110? Nuk ekziston numri që the. Zero. Zero. Do me thënë që mund t'ik për lesh. A biri nërës biri, edhe unë, mora me ndek ti, aj Tiranë tha se je me mua. E po e, mo. Çfarë kjo komune e Parisit, se luman, se mos më nxjerrësh në Shyri? Jo. E, se aty më zhdukin. Ajde, ajde se në pafshim.